Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Mjekët janë mahnitur nga kjo lloj supe, ja se çfarë kuron ajo dhe pse po e përdorin të gjithë. Qepa është një nga ushqimet më të përdorura në mjekime natyrore, për shkak të benefiteve të saj të mëdha. Është diuretik, antiseptik dhe dobiprurës. Është gjithashtu shumë e mirë për shërimin e problemeve të veshkave, qofshin ato të infeksioneve urinare, gurve, gjithashtu mbajtja e lëngjeve të tjera. Në këtë video do ju tregojmë një dietë me përbërës supe, siç është qepa, dhe duhet të ndiqni atë për 9 ditë, të cilat do ju ndihmojnë të pastroni veshkat tuaja. Ju do të vini re se rezultatet të kësaj recete do të jenë të shkëlqyera për organizmin tuaj. Te qepa ekzistojnë shumë minerale të panumërta, mes tyre mund të përmendim kalciumin, bakrin, magnezin, kobaltin, hekurin, jodin, fosforin, squfurin dhe silikonin. Ndër vitaminat që përmban qepa janë vitamina A, vitamina B, vitamina C dhe vitamina E. Për të përgatitur një supë me qep, ju duhet të vloni një qep për 1 litër ujë. Ju gjithashtu mund të shtoni disa copa majdanozi në supën tuaj për t'i dhënë më shumë shije dhe për të ndihmuar veshkat të pastrohen më thellë. Supën duhet ta pini me gdhënga të vogla në mënyrë që të funksionojë. Gjithashtu në momentin që e pini duhet të jeni të ngrohtë ose në temperaturë të dhomës. Mund t'i shtoni edhe pak lëng limoni supës. Në fillim të ditës përpiquni të pini 2 gota me stomakun bosh dhe pastaj prisni 30 minuta për të ngrënë mëngjesin. Gjithashtu mos pini shumë gjatë darkës, sepse ndryshe do të shkoni në tualet shumë shpesh dhe kështu ju do të shkaktoni prishje të gjumit tuaj. Kolla është reagimi i trupit ndaj një irritimi të grykve dhe mund të shkaktohet nga alergjit, astma, pneumonia, virozat dhe eftohura. E kollitura është një simptom shumë normale, por nëse zgjat më shumë se një javë, duhet të kërkoni këshillat e mjekut dhe shkaqet për trajtimet e duhura. Një nga kurat natyrale për kollën në shtëpi është edhe lëngu i qepës, të cilën duhet ta përgatisni në këtë mënyrë. Bërë si që duhen janë, një qepë e madhe dhe mjaltë. Si fillim, prisni një qepë të madhe në copa të vogla edhe vendosni një kulluese të imët metalike, si ajo e çajit. Shtypni copat e qepës mbi kulluese për të përfituar lëngun e saj. Një mënyrë tjetër është të grini qepën me mikser dhe më pas ta kulloni. Lëngun e përfituar e përzjeni me sasi të barabarta me mjaltin. E lini për rreth 4 orë në kavanoz në mënyrë që të përzjeni më mirë. Pini një lukë çaj nga kjo përzjerje 2 herë në ditë për disa ditë me radhë. Vlerat e këtij lëngu janë vërtet të mëdhaja. Ai përmban vitaminën B6, fibër, vitaminë C, flavonoide, kalcium, magnez, kalium, selenium dhe fosfor. Përfitimet shëndetësore të lëngut të qepës janë vërtet të mëdhaja për organizmin tonë. Lëngu i qepës mund të përgatitet duke zjerë qepën në ujë 4 kokra qep mesatare për 2 litra me ujë. Mund të pini gjysmë filxhan çaje në ditë, edhe do t'i shtoni gjithashtu edhe pak mjalt. Përbërësit e qepës ndihmojnë në vitaminën C, që të largojë toksinat e dëmshme nga organizmi. Aminoacidet e këtij lëngu ndihmojnë në nxjerrjen sa më të shpejtë të substancave të dëmshme nëpërmjet urinës. Sipas të dhënave, konsumimi i lëngut të qepës ndihmon parandalimin e mpiksjes së gjakut, një nga arsyet kryesore të shfaqjeve të sëmundjeve të zemrës. Ky lëng ndikon në uljen e ndjeshme të kolesterolit, i cili është armiku kryesor i zemrës suaj. Lëngu i qepës luan një rol të rëndësishëm edhe në trajtimin e diabetit. Mineralet që përmban ky lëng përmirësojnë aktivitetin e insulinës dhe largojnë në mënyrë graduale sheqerin nga gjaku. Flavonoidet e lëngu i qepës ulin nivelin e lartë të glukozës në gjak për njerëzit që janë të prekur nga diabeti tipi 2. Pirja e rregullt e lëngut të qepës i bën mirë edhe imunitetit. Ajo është i pasur me vitaminën C, e cila lufton bakteriet dhe virozat. Nëse jeni simur dhe pini lëng qepe, do të vëreni se shërimi do të jetë më i shpejtë. Falë fibrës, lëngu i qepës e bën tretjen më të lehtë dhe më të mirë. Fibra përmirëson lëvizjen e zorrëve dhe nxit rritjen e bakterieve të mira në organizmin tuaj. Përfshijeni qepën ose supën e saj në regjimin tuaj ushqimor në mënyrë që të përfitonin maksimum nga vlerat e tyre.
Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqët e tu. Lëngjet e frutave dhe perimeve janë plot me vlera dhe përfitime shëndetësore. Por kur mendohet për lëngun e perimeve, qepa e kuqe është e fundit që na vjen ndërmend, sepse supozohet se lëngu i saj të ketë një aromë shumë të fortë. Megjithatë, ky lëng është shumë i pasur me vlera ushqimore. Konsumimi i lëngut të qepës së kuqe ndihmon në lidhje me problemet e stomakut. Një studim i publikuar së fundmi tregoi se lëngu i qepës së kuqe arrin të qetësojë muskujt e stomakut. Ky lëng mund të qetësojë muskujt e stomakut sidomos pas kontraktimeve si pasojë e helmimit ose si pasojë e stresit. Perdja e syrit prek shumë njerëz pas moshës së mesme dhe në moshë të moshuar. Pirja e këtij lëngu ndihmon në parandalimin e këtij problemi, i cili mund të vështirësojë shikimin tuaj. Sipas të dhënave, lëngu i qepës së kuqe parandalon formimin e perdes së syrit. Megjithatë, ka ende nevojë për studime të mëtejshme mbi këtë çështje. Pirja e lëngut të qepës, sidomos të qepës së kuqe, ndihmon në pakësimin e episodeve të alergjive të stinës. Qepa e kuqe përmban quercetin, që pengon sekretimin e qelizave që kontribuojnë në reagimet alergjike. Lëngu i qepës së kuqe është i pasur me vitamina A, B dhe C. Ai është i pasur me acid folik, kalcium, magnez, hekur dhe fosfor. Sulfidet e lëngu i qepës janë efikase në uljen e kolesterolit, një ndihmë e madhe kjo për diabetikët. Ekspertët rekomandojnë që nëse vuani nga ndonjë sëmundje kronike ose pini lëngun e qepës pa u konsultuar më parë me një mjek. Merrni një kokër qepe dhe ndani në 4 pjesë. Pjesët hidhni në një kavanoz të mbushur me ujë të pastër. Mbylleni kavanozin dhe lini të qëndrojë për 8 deri në 10 orë në një vend të errët. Në mëngjes tretësira e fituar kullohet dhe qepa pihet esëll. E përsërisni këtë për të paktën 30 ditë në mënyrë që të merrni benefitet e qepës dhe lëngut të saj. Lëngu i qepës është një pije jo shumë e përhapur dhe me shumë gjasa e padëgjuar. Ky lëng ka një përdorim të rastisht mjekësor, falë vlerave të jashtëzakonshme që ka për shëndetin e njeriu. Me siguri, ideja e të pirit lëngut të tillë as nuk ju vjen ndërmend, por nëse vuani nga problemet e rrugëve të frymëmarrjes, ai do të bëhet aleati juaj më i çmuar për shëndetin. Nëse shqetësoheni për shijen ose aromën, këtë çaj mund ta kombinoni me kanellë dhe mollë për më shumë vlera dhe mbi të gjitha, t'i ndryshoni edhe shijen. Vlerat e lëngut të qepës janë vërtet të mëdhaja. Ai përmban vitaminën B6, fibër, vitaminë C, folate, kalcium, magnez dhe shumë përfitime të tjera. Lëngu i qepës mund të përgatitet duke u zier qepa në ujë dhe më pas të pasurohet me produkte të tjera ushqimore. Përbërësit e qepës ndihmojnë në vitaminën C, që të largojë toksinat e dëmshme nga organizmi. Aminoacidet e këtij lëngu ndihmojnë në nxjerrjen sa më shpejt të substancave të dëmshme nëpërmjet urinës. Sipas të dhënave, konsumimi i lëngut të qepës ndihmon në parandalimin e mpiksjes së gjakut, një arsye kryesore e shfaqjes së sëmundjeve të zemrës. Ky lëng ndihmon në uljen e ndjeshme të kolesterolit, një armik i njohur i zemrës. Lëngu i qepës luan një rol të rëndësishëm në trajtimin e diabetit. Sipas të dhënave të cilave i referohemi, mineralet që përmban ky lëng përmirësojnë aktivitetin e insulinës në largimin gradual të sheqenave nga gjaku. Përmbajtja sulforike të lëngu i qepës ndihmojnë në shpërbërjen e sekrecioneve dhe gjithashtu do të mundësojnë lehtësimin e kollës suaj. Rekomandohet edhe kundër sëmundjeve të frymëmarrjes. Lëngu i qepës shërben për parandalimin dhe trajtimin e problemeve siç është astma, sepse është shumë i pasur me flavonoide. Ai mund të qetësojë muskujt e rrugëve të frymëmarrjes dhe në këtë mënyrë lehtëson edhe astmën. Pirja e lëngut të qepës i bën mirë imunitetit tuaj. Ai është shumë i pasur me vitaminën C, e cila është shumë e rëndësishme në këto kohë të vështira. E tregtuar nga egjiptianët që prej 3500 vitesh para lindjes së Krishtit, qepa ka simbolizuar përjetësinë për shkak të formës së saj rrethore. Qepët janë të pasur me përbërës sulfurik, që i japin asaj aromën e fortë si dhe shkaktojnë lotime të syve. Studime sugjerojnë se qepët mund të ulin tensionin e gjakut, të ulin rrezikun e zhvidhimit të atakut në zemër, madje të ofrojnë mbrojtje edhe kundër sëmundjeve të rënda. Një qepë e madhe ka të paktën 63 kalori, përmban më shumë se
Një kupë me ujë dhe siguron më shumë se 20% të dozës ditore të vitaminës C, e cila është shumë e nevojshme për organizmin tonë. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.